Mirësitë e Ramazanit Mirësitë e Ramazanit Hajde se po shkurt dal, hajde, hajde me sërë gjënë dal, hajde. A je në shpi ti mo? Po, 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 s'kam ku. Rri në shpi se kam me do të me dalë, nuk kam pak punë. Në shpi, s'kam ku shkoj. Në shpi. Po. Rri, rri. Edhe unë thash të shkoj pak te vllaznia bre sot. Mirë be, a veç pse thash, unë shti, shti se e përmena se kam me dalë ti menjëherë. Po s'ke pas me shkua? Hajde be, se shkon nesër. Jo, jo, në... Shkon nesër, hajde. Po, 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 shkoj edhe nesër, nuk e kam për gut, kur shkoj, Po shkoj. normal, normal që s'ki me shku, ki me nejt. Normal që s'ki me shku. Ma me përmena se e dhone pas na pos. Hej. Oj nuse. Aman bre, nesër shkon. Se tyve s'un pja duroj, turit këllon s'un pja duroj. Nesër shkon. Ani po, bani, mos u mërzit se shkoj. Nuk është problem ajo. Oj nuse, jem te po pisin unë. Jem pështet më përziti. Jo, bre, babi, jo, le, mos u mërzit, hajt se s'është kurgjë kjo. Jo ty, be, se unë shkoj edhe naj ditë tjetër, edhe nesër që s'muj, shkoj naj ditë tjetër, hajt se për gutë jam. Çka je tu bo be? Ah, e, apo shkojna be sonte me lujt ajo? Po shkojna be provojnë edhe unë s'kam ku me ditë se sa, po e provojmë. Hajde, hajde, hajde. Hajde mos e ban të madhe, hajde. Hajde. A erdhe, a? Ku je shku ti? Kurkun që fëmija flajtën që tash? Edhe unë... Çka je tu bo me telefon n'dorë? Po vetë sa e mora se fëmija kem tu flajtë. Çka je tu bo me telefon pikë natës? Ku je tu shku? Kurkun, more në salon po shkoj. Po fëmija kem tu kqyrë telefon deri... Çka je tu bo pikë natës me telefon? Pasha zotin, kurgjo fëmija e pata. Çka je tu bo në tele, telefon ti me mlet në pikë natës? O, je, moj, mos bërtet. Mm? Mos bërtet, se do me traumatizu fëmin. Hin mrena. Hin djali jem, mama. Hin që po vjen mama. Pse e ki shtu makinën? Çka je traumu për na Pse e ki shtu makinën e lanës? Na gjithë e lëshojna në qëtë kohë se është ma lirë rryma. Hin mrena se të mys. Mrena në shpi se të mys. Mos më këshin hin mrena. Mirëmëngjes. A po do ta qes një kafe? Bon. fëmijët si dush, shko ka baba jot sot. Jo, s'po shkoj, po më në shpi qëtë. Merri fëmijët thash, edhe shko ka baba jot sot. Po ku je be zemra dajës be, di kur se konë, bo ti. O daj, sa telefona i ki? Po ku je ti për telefona loj vogël i rri dhe dajës ti. O, veç në të mësoje se gjyshi ja bleu një ma të mirë një. Jo, be, s'më do të mua. Oj bi, qysh je bre? Që kam be mike Nazmi? Mirë, babë, mirë, të fala të ka bu shumë. Faleminderit babës po. Moti bre baba si e ka, e ke hup. Vallaj bre babë qështu. Edhe unë veç vetë në shpi, s'po muj m'ju dalë krejt punëve krah. Qështu, sa po mundem po vim. S'na ka lanë babi. Motër. Mos ka naj problem se jem te po djalin që dy tre herë po rrishet me fjalë. Jo, jo pa kur që qa pe janë për të madhe pa i fëmi është. Nuk ban as me ja marrë për të madhe ati. Dëgjon. Kjo ti unë i... Unë hiç pa fol kurgjo, unë e muj mi di këto senet. Po shoh se diçka s'është në rregull. Kallzom se të ketë një problem, kallzom mua. Jo bre vlla jem, jo valla kurgjo nuk ka, qështu si si gjithë. Jom mësu me hek. Edhe Unë po të tham, unë ti po të tham se unë po të shoh se ti sa po të po mirë ftyrë unë. Po të tham se s'u ka bo diçka më e madhe, tani kemi ra pishman. Qëta po të tham? Jo bre vlla jem kurgjo nuk është, mos u ngushto kurgjo, nuk jom ardhë m'u mërzit, erdha me nejt edhe me shku në shpi. A be kallzom, mos të ka rreh naj sen ai ty? Jo, jo. Kqyre mu? Kallzom po të ves edhe njerë. A mos të ka rreh, mos të ka bo diçka, mos të ka torturu diçka? Jo bre, jo, jo, nuk më ka rreh. Nuk më ka rreh dhe mos u ngushto ma shumë. E di çka, me ngu mu e le. Le be unë t'i kqyri fmijt. Kanë me lonë. Kanë me lonë, burrin tonë kanë me lonë. Ti je në vete bre. Pi rrezën e fëmijët jetima tu e pas babën gjallë. Kurrë nuk ndodh kjo. Harroje. A be ngon ti mu. Nuk jetohet një ditë, dy, tre, kjo jetë e gjatë është. O as mos e përmen kit muhabet mo vllau jem. Harroje dhe mos e përmen mo. Shtine në dhi. Posh zoti. Bir nga. Ti i vogël, si e më duket, apo? Jo, bab, jo. Fol, dil, ku po do me dal, dil. Po, a. Qysh be bir, qysh muj me dash ty fëmija tu, si prom, shka vone. Që të kallzoma. Le, bab. Le, mos në... As ma përmend të lutna. Edhe më mërzit më shumë, edhe, edhe, edhe atë marrë të marrë edhe pe vetit tem. Mirë be bir, a e meriton kjo nuse me ja bon krejt qëto të zezat, që të kallzoma. Që të kallzoma ti mu. Jo, valla. Bash hiç s'e meriton. E... Sidomos për ty sa kujdeset. O bir, Edhe evlat ta kisha pas, e jo nuse, e çfarë hyzmeti tu na bo. Le be babë mos e përmend mo, le, le, le. Le se njeri edhe, edhe prej një gabimit shumë të madh mundet me marrë shkollë. Edhe mu sot më dalë për menve ajo e prashme. Sidomos djali çfarë trishtimi më. Ngo bir, Ma paç hatrin mu si babë. Si babë po të tham, po çu shko, i sheh edhe fëmijën edhe krejt edhe i gëzon fëmijën. Qeto muj me thonë. S'ki faj. Eh. Se edhe unë kur i thash shko te baba e shko te vëllezërit e mene për të keq, po unë veç dashta me i bo mirë. Në mos ki faj edhe unë kam me shku. E marr kerrin dhe shkoj shti. Duhesh me shku. T'i gëzosh ata fëmijë. Pa qare proteza, ti, ti pa qare proteza me të Në, në, në të shërpim. Këshire, po, zotin, këshire, këshire, thonë. Pa qare të me që këtë proteza me bu. Ja, ki be naj plan për sot ja? Për sot nesër, a ki naj plan ti? Jo, valla, kurrfarë plani nuk e kam. Djali në shkollë, çfarë plani unë në shpi qëtu? Po dhe po. Pse a ki naj plan ti, ja? Jo be, jo be, veç tash, veç veta qështu. Apo do me shku dikun ti, a jo. Po do i ka babi me na çu dikun. Rebe të tros që atë, rebe tros që atë. Jebe, këto shokët e din, që kem para, pas do ditë nuk ose i ka, që kem Turki prap një semish, për punën tonë që na lidhe, mo pekën, hajde, hajde, hajde. Ku e di be, hiç s'di çka me bo. Ty po s'di ça të thom. Më thonë shko, ranet mirë për me shku nuk janë. Po ça Se jo? harxhime, më thonë mos shko nuk po du veç ti mu nda. Qysh të shet Ça jo, be, ti e din ti qysh janë ato? Kanë me shku, kanë me provoku mas një me foto, a, këshire, ne u knaq, kështu. Inati po më vjen. A thanë, hajde ti, ne ta mushmi kerrin me naftë se me kerrin tonë. Shkojna. Po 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 me kerrin tem shkojna. Ne ta mushmi naftën, ne krejt harxhimet, veç hajde mos u daj. Ma ku e di be hiç s'e di. Hiç. Bën më marrë dhe dome. Ku bre djali jem po don me shku ti sa ja nise shkollës? Nuk guxon me mungu në fillim. Jo mamit nuk bën me mungu në fillim. Edhe nuk duhet ku të shkon babi ti me shku mas babit. Bravo. Nuk bën, se babi e ka punë atje. Pasha Zot. Kur don babi me shëtit, shkojnë atë bashkë. Po. Unë te dhe babi, ani? Po. Kështu çfarë fjalë të mira. Jo, jo, po, po, po. A ti bëj teshat gati? Sa ora? Jo, çfarë tesh? Me dur në xhepa du me shku. Jo, be çfarë tesh? Po të shti ftoft. Ka me marrë Me dur në teshën. xhepa, ti as s'ki mund ndru hiç, a? Po jo, be kush të këshira gjë çka i të fol ti, s'ki mund ndru hiç. Ftoft shti. Po në anë të edhen është tash. Jo, be S'pretoj çfarë shumë ti shpejt që e bëj. sikur sikur jam qështu. Jo, be kam e vajt gajlen e teshave sen. Jo, be. Ani veç merret e ki atë jaknën e trash qëtu te dollapi. Po, jaknën, po, po, e marr jaknën. Masi e marr. është edhe ftohtë, mos nesht. Po, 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 më thirrin atë është edhe pak, më thirrin, më lajmërojnë ato. Se sonte më duket, sonte ndoshta Tham, ja sonte, ja nesër herët, ama ndoshta edhe sonte. Kur t'ju Ta bënë? shohmi, ta shohmi. Çka je tu bo? Aha. Që të ardhë jam. Hajde, hajde ti. Qika qysh është? Po? A do të më marrë sen ajo? Okej, hajt. Hajt se të po, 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 afër, hajt. O mam, pse, pse mu babi s'më mur, krejt shokët e mi dalë me babat e veta. O, djali jem, po nuk mundet bre djali jem me të marrë babi, se është nxonë, ai mas punëve ka shku, edhe kohës fundit s'është që po fiton shumë, ai veç po shkon tu nga mas punëve, nuk mundet me të marrë evlad. Mëse na vetë a shkena te gjyshja. Qysh be djali jem me shku tash te gjyshja? Baba na ka lonë shpinë amanet, na nuk mundëm me lonë vetë shpinë e me shku te gjyshja. Shkojna kur t'vjen babi. Hajt ma. Po. Pse? Pse po? E çka bone, çka i thove, qysh erdhe? Në Turki jam për momentin. Qysh bre Turki, deri kur me rrejti kështu? E pse çka mi thonë? Ku mi thonë? Banu burrë, kallzoj që të ka kajtë me marrë dy gra. Ej, kjo nuk është puna jote, kjo është rrezik jem. Po ti vetë më ke thonë, a ke thonë kam i kallzu? Po banu burrë kallzoj. Të kom thonë po s'muj se më dhimet djali. E unë çka po dukna, çikë rrugaçe a? Ti më dokesh më e mira në botë, po rri qaty se s'kom ardhë këtu me, me, me bo mosmarrëveshje. Rri, qetësohu. Me një zdiku më kapë qaty, a ke kallzu, a ke kallzu, a ke bo. Sabër, rri. E qetash për inat ka thirrë babin? Pse bre djali jem po don me thirrë, po le mos e pengo se ai nxonë është. O veç sa të tham, a ku kam mrri edhe, ku, edhe me mbledh llokuma pi Turkije. O bre djali, ani veç mos e zgat shumë. Okej. Prit, prit, që, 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 prit tani, që, prit tani, që, prit. Po, të tani të bobe. Që... E, ta buko. Shire të thirën. Shire të thirën, valla. Mos ja qel, mos ja qel. Qysh bre mos ja qel, t'ja dënë me, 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 me të parën të thirë, me me hinë dyshim me dyshua. Ani qelja, haj qelja, se po dridhesh pi tute. Alo? O babe, ku ke mrri? Qe be babi të rrugës jam alo, larg jam babi. Blem llokuma se i kam merak, unë e di. Po babi, dy kutia kam me t'i ble. Edhe mamit blej najsen. O jo, jo, le veç kënaqu ti. Hajt babi, hajt, hajt babi se jena të nashta që të me pi kafe me një vend. Hajt babi. Hajt bab, dusho. Hajt zemre, hajt. Imre djali jem. E ku m'ja gjet ato llokuma tash ti se? Ai, se pak është, është është këtë Turkinë e kam punë këto, ku m'ja gjet ato llokuma, po rri be sa dush. Endrit! Fol ma. Çe je tu bo bre mam këtu? Që të e lyt të lyt një lojë. O, lumë nona për lojën tone. A po vjen me mamin deri në market? Po. Hajde, hajde të diçka. Ha, ma nonës. Oj mama, mi blen do çokollata që i kam merak? Po, djali jem t'i blen mami. Oj mam, kqyre kerri babit? Jo bre djali jem, nuk është, veç po do. O vëllai kerri babit unë e njoh. Hajde, Endrit. Sa e bukur, o sa e bukur be. Babi. O sa e bukur be. Ta ndreqi babi? Po. O, sa e mirë. A dalim bre pina ka një kofe se malli m'ka marrë, mos u bë burrë tot, sa dhe te. Kush ta be që po tutna? Kush ta be, ki me dalë, po unë për ty more e kam? Për mu mos e boj gajle hiç. Hiç mos tani. Ku ki me dalë, mos e ketë në njohën këtë ti, a, a je me me rriq aty? Veç me shku dikun ma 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 larg qytetit, po për, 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 për fat keq, ka me dalë dikush edhe aty. Që ka be edhe kjo, me heri, së të më lënë rahat. Unë për ty e kam, po shë zotin për ty. Se për ndryshe, hajde, çu pro, veshu. Veshu, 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 hajde, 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 babi shkojna. Hajde. Oh, oh. Hajde. O, biri jem, s'jam baba mirë, s'jam tu mujtën. S'e di baba çka kam, s'po muj, djali jem. Fa shoh baba që sa ditë, ja do të lutem, hajde shkojna te mjeku. Çka kanë me m'bo be biri jem? Mirë be kesh be, mirë jam po, po s'pe di për çka u bo, bre s'pe di, s'pe di. Baba, s'pe di për për edhe, edhe vjetët, baba, o djali jem, e, shkun vjetët. Baba, s'do me thonë që ki do vjetë së është luftësh me shpirtin. Allah i ka në se me të shkon doktorin. A, be djali jem, e di be se kam të me doktorin, be, kur be s'i kom dasht, po, po, po mirë be kesh, be, mirë kesh. Baba, pa i në të ri në vetë njerë kena nevojë me shku. Edhe ti do vjetë, pak dush me shku me, me kontrollu edhe ti. Nuk dina, s'mune me po zgjidhe në pak shi që kije. O, zot, inshallah është pastrim për mu. A, bre, bir, bre. S'du baba me të pa ty tu hjek veç për mue. Se kur s'kisha shku, besom. Po, pa, unë s'du me të pa që kështu Unë e kam borxh me të këshirë. Për të të thonë, hajde shkojna, se unë s'di që të të bëjnë zgjidhje. O, zot, inshallah është pastrim për mu. Se fryma të më ndalë, po. Këto janë dy punë. A jam ftof shumë, baba? A zemra ka problem. Këto dy punë janë. Po për që këta s'e dina as unë, as ti. Hajde më një, po të qomi, të shkojna te mjeku, hajde kontrollon të këshirë që kije. O, djali, mos e ke të ptis. Hajde, s'po ta prishi. S'po ta prishi, baba. Jo që të shka, po. Në kështu veç mune me bo muhabet. Edhe kur gjë s'e zgjidhmi. Hajde më mirë shkojna. Çu. Hajde, hajde, Allah, bismillah. Gajret gajret be. Brenda. Çfarë halli keni çka? Çka doktor, me primari problem po e s'po bëhet rahat hiç. Doktor be, as gjumi s'më baj rahat. Nuk e di. A vezvesa, se shakam se di. Bre. Jo, be, jo, be, jo, be, s'don thot vezvese me, me, me primarin, thame? Po, primar. Jo, be, s'don thot e. Leni, leni ato, ato muhabetet të tjera hershme vezvese kjo, jo. Po, a ki bo analiza ti? Kur ke bo kohën e funit? Ti bojmë do analiza? Po. Ushtri kur jam kanë, bre, ej, guri jam kanë, bre, guri. Po, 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 Haxhi, je konë guri, po, atëherë i ke pasën 20 vjet tash, e keni moshë. Duhet pak t'i respektoni këto, Më fal Haxhi, ama, pse, pse e bjeni punën momentin e fundit me ardhë te mjeku? A, bre, doktor, bre. Me punë, sigurisht nuk je me punë, i angazhum nuk je, ti, ti. Të paktën 6 muj duhesh me ardhë me na vizitu këtu, me bo analizat, me kqyr vetin qysh je, mos me ardhë me s'me e lonë punën me bo me e mata, më kupton? O, doktor, bre. Kush prit be rend, bre, tre sahat, rend bile ma shumë, po s'muna bile. Po të lësë me kam e prit rend, doktor. Te ne është një përparësi se dhe mos pleqtë i respektojmë. I respektojmë edhe ti nuk vjen për shembull për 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 çfarë do vjen analizat nuk vjen një ditë përpara ose na paraqit në telefon një termin na e ban. Po se do të këtu të se mendon se këtë me si të bëj re, jo diabeti, nuk e ban. Jo. Po ku e din ti, ku e din ti mundet me ndodh edhe më e keqja? T'i bëjmë analizat sot, t'i bëjmë sot analizat, edhe e shohim pasqyrën, na tregon krejt se ku jemi, çka jemi. Pa analiza s'di unë çka me thonë, a më kupton? Tash... Po t'i bëjmë? I bëjmë, i bëjmë. Jo, keni mi bëmë si kinjarë këto, të shoh. Po. Mujnë me shku te treshi, ja marrin gjakun aty. Edhe shpejt dalin rezultatet. Tu tu prit që në korridor. Dalin rezultatet dhe shohim se ku jemi çka jemi. Po Inshallah s'ki kurgjo po. Mos i leni kështu punë mas dore. Hajde. Hajde. Do të te te treshi, te treshi po, te treshi aty. Ah, bre, ah, bre. A do lë babës, çka do të thojnë, bre? A do babës, kurgjo, do të kalojë, mos u mërzit, mos e lodh veten. Inshallah, inshallah, baba, inshallah. Se ti doktor i mirë, është, valla. Po thua? Po, valla. U doke i mirë kështu, po ku me ditë, be, baba, bre, o, bre, do vjet e kom bo edhe une. A do babë se këtë bo qarja. Si morët rezultatet, hala? Po, jo, ajo motra tha shka i bjën, shka i bjën. Ha, po. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Mm. Haxhi. Patjetër e ki ti m'u shtri këtu te na në spital nja 5 dit me pranu oksigjen. Pse? Përndryshe mund edhe më keq gjendja m'u bo. Ma be doktor, ma be da qaq, kom të na keqa, ha? Jo, jo, jo. Ndëgjo. Fatmirësisht keni ardhë me kohë. Edhe me këto 5 ditë mendojmë me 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 lejen e Zotit se mund të përmirësohet gjendja. Përndryshe, nëse nuk i pranon këto 5 ditë terapia oksigjen, mundet edhe ma keq me t'u përkeqësu gjendja. Domethonë, o të shku ma keq. Shyqyr, shyqyr, shyqyr që po. kemi doktor, me shyqyr, po bre, menjëherë, menjëherë po pranoj, dolo, menjëherë baba po pranoj. E, e, të lumë, pra. Po, po, Se si po, shyqyr, patjetër, patjetër e keni minimumi 5 ditë, edhe do ta shohim prap ditën e fundit, ne do t'i bëjmë edhe do analiza, edhe pse keni me konë në mbikëqyrjen e mjekëve këtu. Ama besoj se me këto 5 ditë do t'ja arrijmë qëllimit tonë. Kuptoni? Ë, mene tash në katën e dytë, tash ne e hapi këtu dosjen e pranimit, edhe ju presin në atë menjëherë ju pranojnë. A me në në mjet tjetër me motor? E shlojnë, e shlojnë për këtu, për këtu e shlojnë dosjen e pranimit. Shumë po. faleminderit doktor. Faleminderit doktor. Zoti ju rujt. Zoti ju rujt. Edhe edhe na do t'ju vizitoj. Ah. A je mirë? Mirë, mirë. Haxhi, si je tash mas 5 ditëve terapi që pranove? Vallahi, as i ri kur jam konë, se jam konë ma mirë. Mashallah, mashallah, mashallah. Faleminderit shumë, Zoti ju rujtë. Po, s'ki nevojë me falënderu, për atë ne jemi edhe këtu. Domethonë, Zoti na ka çu si sebeptar, që t'ju dalim ndihmë juve. Shyqyr, o, doktor, faleminderit se. Jo, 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 Ma be, keni jo, be. të madhe, valla. O, mos u mërzitni se nuk prish punë kurgjo. Doktor, kallzom shti direkt, sa të kam met borxh. Shumë, milion. Haxhi, ne e këshirëm këtu, e bënëm edhe këtë fletëpagesën, gati e pamë që edhe në sigurim pensional. Po. Domethonë, gjithsej për këto 5 net që keni qëndru këtu, 60 euro i keni. Mos u ngushto që se Haxhi, jo, jo, që... Jo, seriozisht, nëse s'keni... S'o problem, Haxhi. Jo, bre, baba, jo. Jo, s'du me të po kështu të mërzit, le, s'du të Doktor, le. o doktor. Jo, bre, kam pare për me pagu. E po. Po, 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 paramendoj, gjithë to vjet që i kom bo. I shnosh, po. I fort, po. Tu e thith oksigjenin e Zotit pa pagesë. E, prapë s'jemi falenderus Zotit. Kjo po më brengos, doktor. Alo. Grujo, ka je? Aha. E ngo. Ka të vini tek Nina. Ma merr një kuti cigare. Edhe qysh be një trok kafe ve si këshillonve. Një trok kafe si këshillonve. Marre koftë. Marre koftë. Mos harra. Shkeni që ka diçka. Si m'ja pas fajn dikush. Cigaret aty pruna. A ki me pije? Edhe mos fol shumë. Dua. A je tu punu? A jo. Diçka. Si të pru pare, së ku që ki pru më herët. Po ba. Ha. Po si dimën abe, kush i lanë kerat në këtë dimën? Hajde, kallzom. Po dhe po. E tjendrit, aty ku punon, ku qethën. A ka dhe kush, a ke mle naj dinar ajo? Sot i kom mbledh 200 lira. E ku i ki për pis? Që t'i kam i lënë? Që t'i kam? Ma le be babë, gjëra ti maje. I vogël është. Azgon. E gru, e ty, kur t'i japin ato pare që pi pastron banesat? Oh, zot i madh. Ti veç aty maje minën. Veç aty, se kur ka me mi dhanë paret. Që të rësën mos mi në. Qëre, shumë e kish lugojnë. Edhe këtë shumë të po, këtë mini ke kthy ka veti. O bo, edhe regjistrimi ka dalë kere, duhet ta, ta regjistrojmë. Ej, mu, mi mledhni paret, unë edhe di se shka baj. Jo mu, mi mledhni paret edhe u kry. E di se shka bëj unë. E nuk na duhet kerr. Mshere vete. Pse? Mshere vete. Mos e na të shku në ikona? Ej. Ha? Më ka kujtu. Pse s'pja nis? Të me ndreq flinja. Ha? Hakit, humbe të të fitu me flinja. A kjo lë be babë ti edhe flinja të me që me babë. A be babë edhe ti. O në flinja me maru. Po të. E pse ti s'po çohesh një herë me dalë në sabah. Si krejt si po çohen po shkojnë me punu. Midis ai groma, midis ai groma. Ti bile ti bile ti. E di. E po. Prej ditës si ku marrë në këtë shpi ti midisi Vërc s'ja ke bo një dit me punu Kejt pi durve hallkeve tu prit tu jetu oh Midisi. Hala s'u ka bërë dhe i kera të lajë një herë. Ka vjerë. Shku e ke me të dunjas. Dhe zini veç që me midis jam i smuve. Taman gërmusna, më theja, s'jam unë i punës. Mos më nervozoni se vallohi, krejt i marri përplasi. Hajt guxo ta shofna, hajt guxo. Deri me të bishpije. Deri me bishpije, leshkuqi. He, deri më jashtë. Edhe mos se një dyroj. Ec te nana, ec biri. Kejt fëmijët mi lave me trauma, t'ja laj ftyrën ta marrtë, ha? Jashtë, jashtë, tjetër më po, jashtë! Dilni jashtë! Hec jashtë! Jë më kemë të acuhe! Hec bërë jashtë! Mos t'i shoh! Unë është ka thënë edhe pikë. Dua. Ne veç pak ecë. Po. Kujna kjo? Kuj? Ti gjellë sot stimulon, apo? Po. Gjë që s'ke qëtu. Ma qëtu. Edhe për gjellë për sot edhe pusho njëherë nëse çelet puna thirrja vetëm, se s'ka punë njëherë. Mo be se bash familja ime pi mu pritin. Çka me bo me vlla, që s'të pagujve do s'pak punën e ti, e pa se u ka nalë puna diçka. Nëse çelet më naton thirrja vetëm. Sot se që kitë ke, deri sa sa, që edhe një disa të kanë mbetur. Nëse çelet më naton thirrja vetë, s'kom çka me bo. Po. E që ashtu, thirrëm edhe njerë me mua me lujtë. Ngojni me nanën. Unë sot i mledha paret e pastrimit. Ama nja 20 euro atij tjetrit nuk do t'ja kallzoj. Ne të rinjtë që aty insan halli na vinë për ndonjë sen. Po valla, bile bash sot. Ai gazna mi dha pare dhe më tha pi nesër mos me shku më në punë. Edhe hajde kallzojsh i këtina. Hajt me mos e ki gajle. Pa i hitë sot u punue, e ti të kanë përzanë pi pune. Rri, mos u bën merak. O, abi, a vjen tonë berbe? A në vërët i demi. Eh, more shpirt i vogël, edhe ti me pas gajle, në vend se me dal e me lujt me shokët e tuj, gajle i kiri vitit. E na, bane bukën, se kur të vjen ai qetri ec e dhuroje. Uh, ec e nana i vnova qaty do kompira. Qu. Ha, shkeni shukot. Si pas në deke. Rrogat i kini marrë. Kini po me pare. Dhe unë jam gëzim. I fitova një dhetë euro. Po ja po ta bërë të njonë, t'ja dhash. Dhash, merri, thash, edhe si thash më të isha. Ja ktheva. Në bërë që ku po një dhetë euro. E ku i fitove, baba? S'po s'ka. O, zot. Para haramit. Jo nuk është para haramit. Ajo po ta pare- bërë që dhash, thash edhe syt më thash mos t'i shoh. Edhe sot haramit jemi. Shto atë. O, ti njërë, ajo është pare harami. Ajo pare s'duhet me hi në shpi. Me atë pare s'duhesh me ushqy fëmin, se ushqin me haram. A ki menu atë punë? Bile, bile, i merrshe qato dhetë, blejshe cigare u helmojshe. Hyli me tardë. Po jo be. S'deshta me met borxhli. Ja dhash që të re, e, dhe tjera thash edhe het më thash mos shoh. Ju, e morët rrogën. I morëm, po i morëm. Po. Shka ma e keqja, Dullën. Po. Pi pune e kanë qitë. Ai të pa që shë bo dhe tu mërzit. Kush be? Haj majmunja! Haj se unë, e zateti ato. Haj se baba, unë të gjej punë, robirë. Mos ki dert. Heke pi men ato. Baba ta gjen punë. Ehe, a e shë du. Sa shpejt qarën e bën ti, për kejt. E vetë vetin e vetë, kujdestar, klloç pul, kujdestar shpije ka po. Se shlën shpijën, s'livrit. Uf, be, si më ke bo. Kur s'këm dasht? Bini paret, shka e të më këshyrë? Se ti shka e të më këshyrë? Që ti paret? Shka e të më këshyrë? Oh, me nanë. Oh, na i murë paret kja, na la. Bile, bile, harq për shpi si së në banëm në tro. Prap, s'mi la paret me ble ato patika që i kum desht. A të vi me me tje me punu të banesat? Oh. Shpirti nanës. Ej, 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 hez be, hez be merri paret, hez, për edhe mu mi kam pas borxh, që thash mi pronën, edhe po t'jap, hez merri se zhug mu ke bo, zhug mu ke bo, hez merri, hez. Hajde. Ej. O ti njërë. Pa harxh metëm. Hajde, po të shumë ishkë mi të marrë me nëj sen. Kadal be grue, se ka keq e ma keq, edhe ma keq se na ka. Pa, ka edhe ma keq se na. Po e zateta këtë këshirë, nurë. Po? Shumë e kish grun e smutë. Shka pata. Krejt e dhash. Mu dhemt. Shumë mu dhemt. Po pse more je këtu rrejtën? Ku i la paret? O, për smuje, për smuje ja dhash. Shka pata krejt e dhash. Mu dhemt shumë. Smujta. As dy herë me këshyrë. Dhe unë vetë gru kam. As që mund e këshyra. Uf. Po na paske marrë në qafë, more ti zoti t'marroftë. Që? Alo? Po, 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 grye, Agës Nur. Po, po, në shpi, na, hajde, hajde, bujrum, hajde, hajde. A s'vjen marre, more, burri, Me rrejt. Si mull ka na. Telefon ke, gruja Nurës. Zot, Zot ma jep sabrin, Zot, bën rahmet, e bën e njeri që këtë, se zor njeri me i thonë, këtë ato veç njeri jo. Dull, baba prap, sot, ka dash me dalë prej shpije. Pse, ku ke shku? A shku veç në pazar, me bli tërhan për babën. Eh, prom bre te baba jem. O, dy oda burra janë konë plot, bre, misafir pi kamosi ka pasa. Po çfarë zjef kjo kon bre kce luje luje kce luje kce ja jemi trenu krejt jemi trenu ja ja zjef ki marrë kon ah kur se arrej pi mene s'pe e keq E unë a isha aty apo? Kush je ti? Ah, pa, djali, ah, po, po, po. Oh, ty të kemi këput me të bajt ujë, me të pru ujë, po na kcel ujë njerëzu, edhe ujë me pi. Të kemi lo, djali, na ban hallall. Hallall, hallall. Vlla, hajt, pusho pak, flej qaty një tro. Kuna pi thu, vlla? Oj non, po prom jam këput tu këcy tu lujt, po më thu me flet me pushu. Po çfarë pushu me Allah hile? Rëdhe qatë. Tja, motra e me keve, Po vlla, motra jote. Aha, u baria, po. Oh, Shumë që është. Kuku. Po don me hec pak ajo. Ku po do me shku ti? S'ku do me shku pa i shi gjatë. Shire mëra që janë trenu, këshire që janë qartë mëre po lipin me hongër. A kur keni shi bre? Ha? Dil, dil dul, dil ti. Hajt se unë e kujdesna për ta. Hajt. Se ta kështu dalë, re. Ani, ani, dil, ama pa i shi mos gabo. Jo, jo, hajt. Hec. Ja. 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 Ti ku ke vepron ti? Unë e kështë e babe, ti ku ke? Pse s'e erdhe dhe ti? Ja, çfarë nate o kon. Ja, bre. O, jemi knaqë. Aj pak, po pushoj pak. Uh, uh. Te baba. Te baba. Babës s'kena harrue kocit kur ja kam lu dhevi kur e kena varros këtë baba o zot sabrin. Edhe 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 koha sot loshke. Valla. Mi po. se sa se ka nisë ai ftofti ai flladi shtash. Valla po, ja be ka përcema ajo, ka përcema ajo. S'ma mos ti, pa djallë. A thua. A be çka kështu të vet? A be këtë dullën e ki pa dikun be se si se kum pa kohën e fundit, ku ka ku pa një? Valla be s'ka veç në telefon jam një qëto ditë me atë babën e vet be si bojnë punë gjinaj be e ka rrokë që e skleroza. Ka i të folë be ti? Baci Valla, po. nur skleroza e ka rrokën. O dost, leqi Në shpi probleme, pa edhe largoj ke dilke edhe pi shpije. Një natë me nxeh se e kishin gjetë mëre. Au, çka më kallzove be ti muve, vallaj, bilaj, shumë keq po m'vika be, gjynah baci Nur be. S'ka, u ka, u ka, herifi me punë i ka lënë me ketë, u ka largu pi ketë seneve, tu kujdes për pleqtë aty. Cilët pleq be shkaj të forti? Nona, nona i ka dek dullës? O, nejse, se dhe unë s'të, oj s'ka. Atë hallën, e ka pas një hallë dulla që e ka. Po, e, e burri hallës vetë, pas ka dek, kështu ku e di unë para do mujve, ajo fëmijë gjynaj s'ka. E çka ban shtash, e ka marrë dulla te, te shpia vetë, edhe shtash u ka lidhë për të dytë aty. Au, shka më kallzove ti, shka më kallzove me njëzve ti be. Valla po. Ma be. Ma be, një shkaj të fort ti be. Pa ti mo, ju paska zagllavit këtë punë, e mos paska shka me bo mo. Për idare mo, s'po kam çka me folë di vetë, se qysh i ka punë. Keq e ma keq be. E nis, prit be, prit be t'ja bëj një telefonun e njerit be. Alo. O be Dyllo, ku je be ti, ku je hup ti kështu? Valla dola pak ka çarshia se kesh tu plas në shpi. Ku bash çarshi? Po dhe unë jam çarshi te Sat Kulla, që bash me Enisin erdha me falëm ikindin, e ra muhabeti atë ra. Ka Zllatari valla e fala vaktin me Mustafë Pashë, edhe veç dola qashtu. Po po. Tamam, e di çka? Mos i kanë te ajo te Zllatarat aty ku janë, Unë kerrin e kena këtu me Enisin, kena me mshu nart te Rubini, atje nart. E di ku Rubin? A be ne të vjen si të muje këtu aj, hajde. Ja, ja, shkojna ne, se s'në vend. Ne i bi kerri, tash edhe vim te Rubini nart te kaloja aty shifmi. E pani pra, ju pres pra unë, hajde. Hajde, tash, 10 minuta atje jena. Hajde, vlla, hajde shifmi. Sa problem. Shka ka zove, Enis? Dullo, po ku je be ka e velajnë? Me Interpol e bo me t'lyp. Ku je hup kështu? Po, a, a s'kallzoj nisë, ja. Jam tash, jam i lidhë te shpia, se s'ta merr menja. Baba të smutë të Po të baj gare, po të baj gare si kallzova, po se kish ditë vallahi, as ki se kish ditën. Se të lujt. Çka të bëjsh be? E, qysh i ka punë tash, Aganur? Valla hiç s'i ka punë mirë. Bile, para se me dalë, janë nisi të fole jerën. Pra me na kam me një darsëm, me lujë, e këce, ina lodhe, ti ke bo izmete. Valla besoj, qashtu e ka kjo smuje? S'e di, valla. Qashtu e ka kjo smuje? Bile të kam të drejt, me punë e me krejt angazhimet i kom lënë tu kujdes për babën. Bile dhe, kur jam nisi me folë qashtu e lash edhe dola, u mërzita, bile dhe hallës i thash, kqyre pak thash dalë se s'jam mirë. Po një me, tash ka e përmene ti hallën, se edhe nisi pak më herët kur kem hallën e përmeni diçka. Çka punë e kësaj hallës o vëlla? Valla, ajo, ajo a konë e martume, i ka vdek burri, që pa, i ka një 5-6 muj. E fëmi s'ka pas, është është mërë gjuna me lëmë vetë. Ishte e mora e tash berëm tjetër nga të babës pak. E për qëta e baba e lëmë ma keq se më kur e pa qështu. Haj të bestik fa. Njeri hin edhe në gjynah vallaj. Po hallë be, çka të bojë, se në le vetë. I lo me keve, penzia ka një me tu? Jo, me nës, se ai burri ka s'ka punu veç me tokën, s'ka punu punë shtetit dikur. Jo, se shka me bo, duhet me ja bo qara. Mirë, o dull, po ti, qysh je tu bo me idares tash? Bash, i të, i të muhabit vallaj, qysh pe qet mujnë, qysh pe qet, qysh pe ban jetën ti? Po, i s'ka. Jam tu marrë si çështje me penzinë e babës. Tash ashtu s'jam tu punu për momentin, jam tu marrë veç me ato. Si e ka shkryt Zoti qashtu dhe bëhet. Shkova unë, shihmi masanejna. Ku je tu shku ti, ka dalë? Po, nga me dikinia, pa falë, si ta falë, va. Tamam. Hajde, shihmi. Hajde. O Enis, po mirë ti pse s'më ki kallzu se deri këtu i paska ardhë puna Dullës? Valla, ku e di, unë i kom ditë pak a shumë, bash qështu detalisht edhe unë tash e mora vesh. Po, ja tash, ja kur ne duhet me i dalë në hak ti të shokit tonë. Valla isk, ndoshta shumë e shumë nuk kam veç, që ato senet elementare për mu, muj me ja siguru unë. Elhamdulillah, Enis, sa për ata s'është problem, unë edhe ma shumë muj. Se qysh pe shoh ki garant edhe nëpër dyqane ka një borxh, se si paska put, i s'mundet me qitë mujin qashtu, o vëlla, me një penzi. Po, po, i vjen zor ti nuk kallzon. E di, po, në. E pa atëherë mirë. Se s'ka rrokë në shi, se qysh sa ka... Hajde, hajde, shkojna ne. Ej, ne shkojna për spari, për Alo? Iska? Po, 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 bash te dyqani jam, po. I ka pas, i pas ka pas afër 200 euro, diçka që të, po 200 ja lashë djalit. Po, po, të pagujt me ka, s'ka më bosh, dulla, dulla këtu kur gjomë, s'ka, 0-0. Po. U sos, u sos, faleminderit shumë. Hajde. Po, po, shtesh jam tu shku te shpia, po, rri be rahat, i kqyr punët e tuja, e di, hiq, kqyr punët e tuja, të qështë jam tu shku te shpia vetë, hajde. Hajde, faleminderit. Ujë, se, hajde bre. Ja, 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 valla s'kam vakt, ej. Po. Nga po, se riska bile sam të sam vla se i dul një punë, po, si u zatekëm, si fojmë këtë ato, që këtë plikin e ki pi mua dhe pi iskës, Faleminderit shumë. edhe na ki ngushtu, pse u ka deshti neve na ki me na kallzu për ki që kësi halle, që kësi derte, jo me, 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 me hek për ilaçe për sene. Po çka e bo, se Këtu i ki të sigurume, këtu i ki të sigurume, nash për ilaçe, nash për hash, nash për çka dush, kejt i ki që këtu ne, sos e do punë. Po, mjaftë bile borxhin të alë këtë dyqanit që e ka. Përse ta? Ki këtu edhe për borxhin edhe për kejt, që ti më mos janis borxhin të dyqanit këtë qatë. Kejt i ki të sosta. Edhe çka do që jetë ngusht, nash të iska, nash të une, nena, nena, non stop për ti ndaj. Faleminderit shumë. valla. Hajde, hajde, Allah hajde, të po shpërbleftë. të shtosh një Allah kujdes razi. i vogël. Hajde, amin inshallah. Hajde. Kush ja ulo be? Ai mirë. Ai që vetë sa të borxhin sa e kam be? Kush i s'ki të na bash ma. Qysh? S'ki bash ma. Të kryme e ki. Hoj bi, po hiq be diçka në qere si tu më duk mirë. Po bre diçka edhe unë e vrejta. Diqysh si po m'i rrën met, si po m'vjen tuk, se s'di. Helbete mos ka naj sen t'ri, ha? U, ty besti këfa. Jo, be çfart. Jo, be çfart. Po shenjat po janë qato, qatë po thojnë. Valla hile, le, zoti na rujtë, me, të më veç më bo budall. Diçka. Hajde ngom nanën, shko pa në një kontroll. Kshyre, çka po thot. Po çfarë kontrolloj nonë, le se s'është ai ren, po është zoti, po... Ku e di, nashta prej kohës është. Ani, bebi, ani nanës, veç maje men, kanë me dalë fjalët e mija. Jo, inshallah. Alo. Po? Po çka ki bre, çka ki? Po jo be se s'ma merr menja. Po jo be lej nanën çka fol. Po shko be shko ti. Kush do të të nalë? Shko po. Jo, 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 s'muj, s'muj, vallaj kam punën. Valla po jam i zant. O, vo, nona, s'muj, hez, shko ti. Hajde, hajde. Vallaj non veç po shkoj masi tu ka tek e po ki qef me ta hek marakun se ty ben sen s'ka prej kësaj pune. Me nanën. Po shko be se s'ta merr shpirtin be, veç gjakin ko me ta marrë edhe qaq. Ani bre nonë ani hajt se po shkoj. Edhe pse boll po pritoj. Ah, hajde bab. Ka po do me shku bija ime. Veç deri në qytet i kom do punë, kthej nonë, mos ta nin ty. Mësusja ka thirrë, mësusja djalit në mbledhje. Po unë bre kisha shku, jo në këtë ftoft me shku nusja, unë së kam shkue. Po lë me te që ti merr vesh më. Të Allah, Allah, ej, bre. Pa ti me isha rritin a hiq kërkun s'thije, unë të bëjsh në mësi honxhu. Rri që këtu mos fal, ti. Ha bre, pse? Më duket, prap kemi pa gjish. Ma bre, a për qëlla e pate të ja? Po. E çova me të shkuje në kontroll. E shoh që dy tre ditë nuk ka mirë. E këput diqysh, diqysh, shkon si e hup diqysh. Krejt u ranu, krejt qetër njeri u ba. Inshallah Zoti krejt i gëzon bre. Amin, amin, inshallah veç me të mira. Po pse bre lave vetë me shku e masi ka qashtu puna. Po s'po muj be, po në zor jam pi komve shkallëve s'un po hipi. Me zhdryp diqysh, po me hip s'un po hipi bre. Po dhe po ti veç ha ha ha, kqyr bre çka je bo bre, ah gru e gru. Ti sen tjetër mos ban, veç kqyr moj mend sa ha une sa pi une. Hajde, rri qaty. Ej, po, tu të prit jam. E po hajde, hajde, po, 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 në parking jam, hajde. Hajde. Ej, a po shkon more me marrë djalin pi shkolle se pas na harru krejt? Pa se merr Enisja? Pa Enisi ka punë të veta, hec shko merre ti. Nalu, nalu, po. Nusja s'ka shku për mbledhje prindrore, a veç n'spital. Kejt e fshimje të bo bre. Pasoj vike marrë me të kallzu edhe hyjnë i them të mbledhje ka. A, do me thonë, s'pas ka sot mbledhje prindrore, a? Ej, a je tu shku me marrë a të shkoj unë, pa këshire so bo mos sa o ti. Që, që, që po shkoj, që po shkoj, ta, edhe kjo sa zori je, bre. Zot i madh, zot i madh. E erdha? Shka leve, çka thanë? Prapë më thanë, prapë më thanë. Çka, prapë të shmarrë nesra? O jo, mëre, apet jam shtatzon. U, hajde për hajr. Qysh mëre, hajde për hajr, a je normal ti që u murr vesh ky muhabet, hala pa mi bo dy vjet çika, unë apet shtatzon. Çka kemi bo be, se s'është n'durë tona, Zoti ka vendosë ashtu. Shyqyr. Çfarë shyqyri, o Zoti i madh krejt. Ka, ka. Në punë krejt kanë me më thonë mu, që Afërdita çdo vit shtatzon po jetë. Mirë be shtja për punën e çka me bo shti? Çka me bo? Çka mujna me bo na? Çka mujna me bo, unë e heku. Qëtu po të kallzoj? Çka kemi hek be? Fëmin valla, unë nuk e maj. Gjynah, mërë, marrë mërë me të një dikush. Marrë mërë me të një dikush, kina me hinë gjynah. Edhe hec se duroj babën e nonën, të e di që janë ato. Po valla gajlen e tyne, kam besom se ata mu po ma majnë nën muj ditë në bark bebën. Unë e kom vendos me hek edhe u kry kjo punë. Po ke vendos ti? Po. Çka dush ban? Hajde ec nisu. E drejta jote është. Po shkaj të mërzitsh ti. E nis, nisu mos ta shoh mo qët ven. Që se mos mërzit. Okej, heke funi punit, çka me ton? S'do me majt, s'do me majt. Qyre të mo? Qysh sa pas ka marrë malli? Qyre, qyre. Hej, çka ju thanë pre? Pas ka në centrim duket, a? Ka, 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 ka. A, keni ble diçka të seriona? Po, bre, po tare. Ka diçka të re, po s'du me majtë. Që të pi vazhoj me një. Çka është tu bo, bre, se unë jam tu marrë vesh? Re, be, re, ti, re se s't'ikin, merr vesh. Oj, non. Ka, non. Po, qashtu ka vendos, s'po do me majtë edhe pik. Shka? Po hallkë jam tu kajtë more me pas një. E ju dojni me heka. Pa di se gjynah ma të madh se ky nuk ka bre. Po kam të vend be s'kan me ju zonën. E dina bre non. E dina. Po nuk po du unë me kesh krejt puna me mu. Hala pa i bo dy vjet çika, tjetri me ren. Nuk du. A pak pi boj qëta dy veç edhe një. Punë be non shkon, punë shkon. Me punë. S'ka ka një nanë, dush, dush edhe me e kuptu. Sa jam tu e kuptu unë, ju me dur të juve doni me marrë shpirt. Ja nisi, ja nisi me pleqnu, kishti. Nisi është, hajde, pleqnu. Filan vakti, në konë që është, po rri be bab. S'di pse jeni tu përzi në punët në punët e tona. Baba se s'ban bre kështu. Na be vendosna për ardhmërinë tonë. Jo, Allah, Allah. Oj, çikë, fol be dhe me nanën tane, kqyr be dhe ajo shka po të thot be, mo be se gjynah kjo kështu be. Po, po, Nështë po na e run, po na e rrit. Çka ka me bo more nana jem? Nuk kam nevojë me vet kërkan, unë e kom vendosë dhe nuk ka drejt kërkush mu përzi, u kry kjo punë. Pse pej tu kajtën, pse pej tu kajtën? A na keni rrigjë neve? Ne vendosim, ne vendosim për, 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 për të ardhmen tonë. Me punë, s'ka faj, e keshin të puna që e, e bullizojnë mas ne. Që kjo, çdo vjet shtatzon, jo, kështu. S'ka faj, nga ngarkesat e veta i ka. Mos bëjni kështu, pse mërzitesh? A je gati bre mo? Po, erdha. Hajde po, zotin se... E di se të librezën e ki marrë? Librezën. E, more zot, e, more zot. Hajde me më shpejt se s'un kam me mri, unë e mas ne. Po, zotin, do të me, me të prit aty, me të kthy e vet. Hajde. A më jesë të ta, pasha një zotë po. Moj, si që kjetë. Qa ka për një shtesh? Alo? Alo, alo, Enis, Enis babës, shpejt me ardhë te shpia, shpejt se djali ka ra prej balkonit, Enis! A hala je me qit telefon pash zoti a. E pse çka me bo? A mos ki naj punë, e ta kry naj, po a ki, a ki naj punë? Qysh more çka me bo? Po del burri jem, del, se nuk është burri me nejtë n'shpi para me gra. Del, kap gjoj naj puna, bo diçka, gjendo a. Ku me dal, be? Ku me dal? Ku me dal, ka me dal, me kam u taku me dikan, du të me dhënë një kafe, ose ma mirë po rri qëtu në shpi dhe asnjë argjë, mas këni kurgjë hiç. Jo, jo, ti çfarë? Ti mos gabo më ti piso rameti me dal prej shpis. Ja, Jo, ti bo. rri këtu bara me mu, edhe pi kqyro muret koftë kësmet. Ku ku nona E çka me bo? Hajt çka me bo, pra se të mu përmlet, hajt çka me bo? Qysh çka me bo? Qysh çka me bo? Po ti me kon burri hajrit, o prej birës. A di çka bira? Prej birës isha çu e kisha nxirr një punë prap, edhe kisha pru i bët i dorën Po shpi. kollaj be e keni ju gratë, jo, dil puno, dil puno, po dal edhe unë me këtë shokë që jam taku. S'kom lon njeri, s'kom lon njeri me pa e taku. Kshyre një punë, kshyre si jam zot për punë, krejt ma bojnë, hajde se, hajde kena me fol, kena me fol. E çka të bësh ti, ne? O, zoti ftyrën ta marroft, po, po, po pisi që ishe konë. Mo be, mos ofendo be, mo be se djali ka me na ni be, çka i të Cili djalë bre? Mo be se Po ma marrë, mirë be. është me marrë vesh, ai çfarë çfarë babe idiot e ka, se sa që po rrin ti këto. Mo be se dhe baba, be, mo be se marrë, çka i të Cili marrë bab? be. Po krejt, krejt me holla du të me marrë vesh që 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 më ka çu zoti me një burrë të kështu zëmbre s'di ça të koft, ty edhe atyne. Hajde, ba. Biro. Ha be, ba. Shka ke baba një po tere, po m'doket bre. Ah, jo be, jo be. Afërdita nervoz me atë voglin. Ka dalë py, se di pi kur atje poshtë. Si kujtohet be martë, s'ka nejtë be majret ki pis kështu, po ku e di çka ka, ka shëshnu me një dy veta qështu edhe. Nga baba shë po të tham. Diçka, kohën e fundit, s'jam tu pa shenja të mira unë Jo në be, shpi. jo be mirina. Valla jo. Mirina Valla be, jo. valla po mirina. Nga baba shë po të tham. Edhe mos lisho be. Ba, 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 ba. Vaje vetën pak. Po s'ka burrë be që s'ja ka plotsu gruës dëshirën, sikur ti s'ja ke plotsu dëshirën gruës. Pa një ta dje pak edhe ajo se donjëherë ndodh dhe punë s'ka. Jo be, bab, jo be, jo be, bab, jo be, mos e merr, jo be, jo be, edhe ai mërzitet, ka drejt be, edhe ajo i dhimë fëmijët edhe po. Jo, jo, është çështë ra fjala për për djalin, çu fjalët edhe, jo be, nuk, e, ne ne më thotë, a din për punë, ama edhe ajo e kupton. Jo be, bab, jo, jo, jo. Jo be, mos e mërzit ti, jo. Jo be, bab, rri be rahat ti, rri be bab rahat. Këtë ajo njeri dhe e ka drejt mu mërzite, me thonë e fjalë në ere, ama. Çka me bo? Ani, baba, sani. Mos këto se nuk i di unë e punët. Po jo be bab, unë e di be se me një shpi nejna, ama... Mos meno, mos e merr shumë afër zemrës, se nuk janë, nuk janë çka menon. Besoj be, beson, nuk janë ato. Qetësoje ti. Rri ti rahat, shkoj ta shoh atë voglin se këtë për qatë pis unë sa jo. Ani, ani, hec, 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 kështu hec. Alo? Bab, unë sot vi te ti edhe nuk du m'ja pa mo sytë këtij njeri, a more vesh? Ej, mshile bre gojën, ej, mshile bre po të tham, ej, mo be se ma shashtri se nipin, ej. Jo se edhe ti shumë i ke jep krah këtij. Mshile bre gojën, kadal bre, kadal. Mirë, qysh po menon ti? Unë po të kallzoj që nuk rri mo me këtë njeri që nuk punon kurrë. Mirë, a po menon ti që edhe ai s'e do punën a? Po që tash ju ka nalë puna, normal biznisi çilet, mshilet. Unë nuk e di çka pe zgat. A e din ti që une me javë mshel jam tu nejt në shpi, mos me mujt njeri një dëshirë mo ma plotsu. Biznis, biznis është kjo, naherë mund me ju nalë, çka dashte ti? Unë sot vi te ti edhe qikaq, unë mo këtij ftyrën s'du m'ja pa. Ani, pritëm, unë vi ka tash ti veç t'i kry do punë, edhe erdha. Qysh mi lyp borxh unë najkun pse gruja jeme do me bo llukse. Pikë s'pari unë duhet me rrejt borxhlinë, majsi ta rrej, ta keqpërdori parën e borxhlijës, edhe me bo naj rrenë për s'dyti unë, rrenë për mi rrenë, vetëm me ju plotësu grujës dëshirat. E subhanallah. No sa e mirë që kjo. Oj bi, më fal që po të tham po. Po më doket nuk jeni rrugë të mirë, të dytë. Jo, pe shoh valla sa keq po të vjen. Ah, a unë s'ka këna në rrugë të mirë, a? Jo, ty be hallall të koftë ti plak, po... Sa Allah ila se ti baba e nisit je, ma i mirë si. Eh, më i bi, më i bi. Ke qillu botë, po s'të qi se vallahi, që e kanë të që tërkosh, ku, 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 ku. Eh. Po, ke gjetë, ke gjetë edhe ti. Maj n'mend qëto fjalë, E. e tash kur të vjen baba jem, ja thut njëjtat, a more vesh? Jo, jo, ja tham, ja tham, edhe ndër njëmi burra që ky jam. Ja tham fjalët e njëjta. Jo, mos ki ti gajle. që të mirë e kishe, që qështu ishe. Jo, hallall të koftë. Se ti je qaj që e ke shti n'dhe grun tone, hala pa i musht 50-at. Po hajt. Zoti. Ani, bija, ani. E, caktimin e Zotit e krahason me mu. Po, po më dhimet qaj një bre. Ani kanë e ka nënë. Hej, kuku. Hec bre pash zoti. U bone ti me fol kanë e ka nënë nipi jot, apo? E bab kanë e pas ka nipi jot, a djalin tënd, a kralaj, a, e pika e djalit pa hec bre pash zotin se më plase. Me atë që më më kallzu mu. E, zotit marsoft më i bij. Ja. Po mirë se erdhe mik. Mo ti bre se konë. Mirë se ju gjeta. Po vallahi bre. S'po bje hart. Qashtu me punë. Pa, pa, ja, pa punë, s'ban pa punë. Po. Lumi ti. Ton këto vjet i bone edhe apet po punon. Çu Endri djali i mamit. Hajt shko atje në dhomë. Hajt shko lexo naj libër a diçka. Nesër mas nesër punësohesh dika qysh duhet e nuk jet pa punë. S'ka nevojë mi ngu muhabetet tona këtu. Valla be mik, tash mirë që erdhe. Parzit, Keni po tere një, një, një. Vash më tute, valla bija jote. Po, a? Na, na. Se shka puna s'pe di as unë vetë. O, mik, nuk pe di shka është puna me çikën teme. Kjo e re, po, vje puna, mësohet, S'pe di ku, shka është puna, tregom. E din ti se qysh jeton bija jote në shpi tonë, bre. Po shka me bërë, ndonjëherë vjen edhe puna qashtu? Shka i bo djalit tem, që ju ka ndalë puna për momentin? E, duhet edhe ata me bajtë. E di bre mik. Pi, hallki sa ka pa punë. Edhe shumë njeri janë pa punë, po. Po, po. Do të me po. dëru ka do njëherë, ndo punë, puna, ban puna vaki. Ja, mos të rimet gale, heq mos e mërzit. Si dihet rëskit. Po bre bab, po ky duhet me di që e ka një gru e fëmijë në shpi. Kush do të m'u kujdes për ta? Po vete a kanë met naj dit pa hongër e pa pi, a ju ka mungu naj sen? Djalit edhe ty? Po po. Ti a jeta po menon që është veç me hongër e me pi a? Jo n'koftë për kështu, edhe një kojshi mundesh me shku qaty edhe me ta fry barkun edhe hajde ditën e mirë. Kqyri shoqet e mia. Nuk ka natë që nuk dalin naj darkë. Nuk ka muj që nuk shkojnë naj Turkia, naj Greqia, shëtitën e, e shijojnë jetën, dynjanë e shohin. Unë këtu çka jam ardhë, po ta shoh babën tënd. Ngo bishe po të tham. Sa ta kam që këtë shpyrt tëne. Me mu ki punë. Të lutna mos mu hapare shumë. Qe kaq. Se kur mo, ko më s'ta shkeli këto. Kur? O bab. Fol! O mik, ktheu klina. Fol, Miko. Kjo bija jote e din ti se dy herë në vit shkon deti. Po, a? Po, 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 po. po. Edhe ata verës, plus edhe dimri shkon ka 10 ditë. Po, s'po di bre mik tjetër. Me hangër me pi, po. Rahatllëk, boll. Shyqyr e kemi një pasuni, sado ko do pak. Po duhet pak mu pajtu me fatin e burrit. Nuk ka veç burri të punojë të bere, të bere, të bere. Po pak duhet me duru me, me bajt edhe kur s'ka punë. Të ke ka gajle. Çka të bojë i ngrati? Mu sot ma kap logjika hiç se për çka është puna, s'un jam tu e kuptu. Unë s'un jam tu e kuptu gruen teme se për çka është puna. Jam tu nejt në shpi, në pikë natës jam tu ardhë. I pim si kom ardhë. Naj borxhli n'derë s'na ka ardhë. Edhe me t'i duru tana këto strese çka je tu m'i dhonë, me kqyrë hollë e hollë, une për këtë rob nuk kam ven. Po, kur bëhet fjalë djali, edhe miqasia e shnosh që e kemi pas na, une qaty nalna. Izën o mik, se bija eme paska pru veç me ma marrë ftyrën. O bab. Bab, s'ka bab. Një grue e mirë e man një burrë të keq. Po edhe një burrë i mirë e man një gru të keqe. Sidomos kur është në pyetje evlati. Ha, o Belis, se të më besu të ngratin e barosë, me. Se tezë që dhe baje. Beso, prom me grujnë që këtë muhabet e kena pas. Kjo ka met, sigurojnë muhabetit që është si qyqja në rem. As ka kush ja qel derën, Edhe ngrata nuk është që baze dert njerëzve me shku, me kalu ditën, ose një iftar me bo, ose me diçka. Që ta ve, bile, bile dhe mund ka shku me një, shka me bëhe? Me marrë një javë ti, një javë une. Nëse me lonë vetë. Valla, me qefin ma të madh. Dhe unë tash veç se e folëm pranë që këtë, gruja tha s'o problem. Me knaqësinë ma të madhe, valla. Si mos t'hina se vapë të tezja ku që tërkon. Po që kjo, e dim be vlla ti se qysh jena rritë në ditë ma, ma, ma të vështira, kjo na ka dalë përpara se me mundësitë e veta sa ka mundë. Valla pa. Ndoshta vetin nere s'ka kallëzoj ka lon keq, veç neve me na dalë përpara. Bile edhe hajet e mira me i bajke ngrata. Valla pa. Edhe çka? Hajde shkojmë ka shtëpia të pushojna pak. Edhe ta vëj një telefon edhe shkojmë direkt. Hajde. Po valla po, s'mundet me na kthy kjo. Mësës. S'na çon s'na çon pi shtëpie pse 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 kena me hisë valla. Jo, veç. Edhe nuk është njeri që ban llafe sene. Ja. Veç pushojna pak edhe menjëherë ta vëni. Hajde. Dita e jo? Jo bre, jo, fort. A u lodhe ti, ça bune? Vallaj, hiç be. Pa, po ti çka ban? Qysh kalu sot? Mirë ty be që. Me fëmijë tu marrë të ditën. Do punë që shto thash të bëj edhe do bukë edhe pse herët, po, kadal, kadal. Herët të be, ka kohë një, ka kohë. Po. Rri be pushon herë, mos i merr krejt senet. Me mujtë por, kollaj pe bën ti. Ej, a din Për punën e tezës që folëm. Po? Me Dullën deri shte, çka po thuve, e kemi vendosë me bon diçka, mos me lanë vetë be se gjynah i madh. Me marrë një javë na, një javë Dulla, bile, bile, mos ma shumë qëtë Ramazan me e kalu me tezën. Mos me lanë vetë. Mu kurgjë nuk më pengon. Veç ça më kënaqet zemra. Për zotin. Ja, për mu hiç nuk është kurrfarë telashe. E dim be se qysh veç paramenoj për shembull me met vet. Edhe e disha se nuk më ban problem, po hajt tash për ma sigurt, ma mirë me fol. Jo bre nis, s'ka ça më pengon bile bile le të vjen le të rrin si në shpi të vet. Pasha zoti çehrën s'ma sheh. Edhe najherë kur du me shku unë te nana, nuk ka nevojë mu ni keq ajo. Bile bile e respektoj bash si vjehrrën tem. Qyre. Qyre, shumë Ajo është e vjetër. Normal shumë naj fjalë. Po qajo, qajo, qajo. Unë nuk ja marr parasysh. Se din që të plaki si fëmijë është. Jo, pa se s'ja marrë në parasysh. Edhe pi mërzisë tash mundet me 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 shkru naj fjalë në diçka. Jo. Atë mos më ja marrë për zemrës. Po çfarë to? Ai me non tam ka njerëz unë po bi një gojë lemo me tezën e burrit. Bash. Mos e bo llaf këtë punë bile. Po valla. Hajt se i mshelëm sytë ka një herë. A din, a din ku tut nona për ditë? Tut nona, tu dash me një sevap mos hina në gjynah. Jo, jo. A më kupton? Jo, hiç mos tani. Pa merak rritë për atë punë, hiç mos tani. O zoti shpërbleftë. Valla po, valla se para menoj çfarë sevap janë ato bo. A di bre se tokë më ka bo. E ngrata veç vet. Para menoj s'munët me pregatit iftar, po me shtru, me kanë me qysh qel iftare veç vet. Jo, burri janë shpia gjën e gatë. E për qatë edhe, edhe vllavi, edhe vllavi, ta këshyri për ta e bojnë, ata një javë ti, një javë unë e marrmi. Me kalu bile, se marrmi vesht. Jo, mre mu, hiç nuk më pengon. Për ata është lirë sonte shko bere qëtu ven ka sa dush. Ha telefoni po se ta ta marr ta thirri Dullën pra dhe Hajde edhe unë të bëj bukën. Ej, shumë faleminderit. Hajde. Valla po. Hajde, hajde, ec mos e bo llaf bile. Shko, hajde, hajde, hajde. Hajde. A më kupton, s'ka shumë shumë. Uh, djemtë e mi, sa mirë e keni bë, që më keni ardhë, ma keni qelë këtë derë. Lumja unë që ju kam të. Po kurgjo be s'kena bo na be. Kurgjo hiç nuk është, në në edhe 200 vjet ti më zoti me ne i falë, ne borxhe s'muna me dalë ti. Po jo. Valla, po ve teze. Bile e maj men një herë kur s'kishmi, ti Pa të bo bajgi bukë. Edhe bile pa të ardhë me autobus në, në pa të pru. E, bëre po. Që bona është e frik operacion në spital. Po. Para menoje, nona s'kish pas kujt me ja lon fëmijët e se ne kish bo qarën Hala pa mos me m'dal anestezioni kur i qeli sytë kur e shoh tezën përmi krye. Valla po. Vere. Hajt se kjo s'o kurgjo, sen tezja s'kom bo, lejne, mos e përmeni këta. Ja ve teze ve, veç një njeri poshtër, mundet mi harru të mirat e tua. Po ngo teze, na sot kena ardhë me një punë. Hajde hajrli koftë, ishalla diçka për të mirë, a? Ngo teze, ti me dashtë sot, me na gëzu neve, qaq sa na don, edhe ki me na ngu. O bre, mos ja nisni veç qetash me m'gushtu, a fol shpejt, shka o tu ndodhë, shka ka krizë? Ngo teze, ngo. Ti duhesh me na ngu neve, sot, bashkë me neve me ardhën te na, komplet Ramazanin me e kalu te na, edhe që të bëhet mirë tyje, edhe mas Ramazanit me vazhdu te ne dhe me jetu ti. Se s'dojmë me të lënë vetë. O tezja, faleminderit shumë për juve. S'mujën e me mshel shpijën. Oj teze, ato që dojnë me ardhë me të pa tije, mujnë me ardhë edhe te na me na pa. Hiç s'është problem. Qato jemi na, ke tonë jemi. Familje jena. A be me tezën. Po nuk o kjo punë një natë e di. Kjo është shumë. Mos më idhnojnë ama nuk muj tezja. Teze, ti kështu tu na e prish neve. Hajde, se edhe gratë e tona e dinë këtë punë, kemi folë edhe me gratë, na gëzon, E ndrrojna një muhabet. Edhe bile ne hek një gajle, nuk menojna çdo iftar kur ulmi, se ku e kena tezën, çka o tu hongër tezja, me kan o tu hongër tezja, na rahaton. Oj teze, a beson se menen këtë ti e mbajna? Bajmë kështu vend te na edhe e dimë, se vetë nanës të kena. O djemtë e mi, jeni ka m'gushtojni be, o të ri jeni, knaqnu, me gratë, me fëmijtë, sa ti, shfrytëzojne këtë Ja, jetë. teze, teze, ti tu na e prish neve, ti nuk do me na gëzu, ne knaqmi, ti me na ngushti, mu çu, mu bo hazër, të presmi ne me Dullën dhe me ardhën. Edhe ja nismi pi tone, E thirrmi edhe Dullën sonte te na vjen n'iftare merr grun e vet, hajmë iftar, kënaqemi, bojmë muhabet, i rrim do ditë tone. Do shkon te Dulla e ndryshon pak venin. Të bëhet mirë, vazhdojmë hala te une. Qato jemi na, tonët jemi. Qe be teze, s'thom unë direkt unë. Qe shkona te Enisi. E bëna iftarin e parë te Enisi, masanena vel te unë. Oh, me tezën. Jam tu e pa unë këtë punë. Jam tu e pa se o tu ju fol zemra, nuk o tu ju fol goja. Edhe me që këta, jeni ka jeni tu më pa mu i kal. Mu që me E, qashtu be teze, qashtu be teze be, qashtu be teze be. Oj fisnike. Fal. Kina i porosit se du me dalë ka shehri sot. Valla jo, shyqyr të kejta ti kena. Veç në i cena, di këtu në afërsi që s'kena. Ej, pa të që të shku sefte, di merë. Nese, nese, thash, helbete, insan halli nuk i dihet, nuk i dihet, nuk i dihet. I, Ha, ha, mos je tu shku që mu kujtu. a, që kësha pe shef, e, e, shka të kujtu, shka, shka ashtu, kallzo. Nusja, Ha, javën tjetër shkon ka Turqia. Edhe dukatin do me shitën. A që e blin edhe dukatin ma të lirë, pa edhe dukatin ma të mirë. oj fisnike, ma presë me, s'jam be aty në punë, be, be. Edhe s'të me ecin për dore, be, jo, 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 jo. Go, a di sa letë është. Dy tre vejt i vejt. Cili pagun ma shumë, që ati e shet. Pa jo, pre, a po thua? Po. Po hajde, hec më shpejt bjerë me zvonona, para, hajde. Që, që që tash me njerë. Hec, po ja. Sa jo së herë, kur shkon të vetët, mu mi le me i këqyrë. Që, Bruna? që ti njeri merri shko, ama mos u vono shumë, a? Jo, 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 që heca, veç ta marr kaputin. Hajde. Po më u ba qefi nusës, kur ta sheh se i kena sos punë. O, puna marrë ko. Marrë pasha ka Si jeni bre u lodhët? Mirë, Apo keni qa- puna, jo? Elhamdulillah, mirë, Allah, faleminderit. Je, një gja erdha bre në porositën shpijës do altan se Po, ga. kanë me shku në Turkije, thanë që kush ma ke ma lirë. E Po. të shoh me këto sa po bojnë këto. Qyre një qëtash. qyre. E, bre, pas këm shtellu shumë, bre. Ku, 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 ku. Qe, mija që ta, qyre. Bac, këtu i ke A, mirë, komplet 2150 euro. 2150 euro. Po. Ani po, bash mirë, bash mirë, mirë, mirë. Po. E, këshire, e shtini këtu një qa, shtini. O, Nuro! O, Nazmi! O, këshire! Qyre. Dal paka. A ban, a ban baca me lonën pak sot me si kom pa mati që ke dostin tem. Shko me Okej, falë mi aga. qinir, bojmë edhe muhabet, Okej. kthehena mas i qinir. Dur të sigurt i kia. Deri sa punoni? Deri në gjash. E, e, vi unë, kthehena, vi. Ku je bre, alejkum selam, po qysh je bre, a je bre mirë, moti bre s'kam pa bre. A krytë puna, ki edhe në këna? Ja be kryta, po gatë që janë gratë në shpi. Si t'kish Ja, punë, me- he? Ja, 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 me vetë, sa grami që shpo shkon altani. Ti pe më që janë gratë, ja, ja, kryta, kryta punë, po shishka. E, Nalo, po- nalo tash, a, Hajde vakti- që edhe vakti i qinijës. Po, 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 po. Edhe po, dolëm pak ha, hecëm. ha, Tamam, që vakti i kindis. Ne llaf, ne ma Po, vet. mëre qysh jo, moti Hajde. bre s'kom pa bre nazmi. Ani, E, ty be që? me punë. Po mirë, mirë. Shpijës qysh janë. Kesh në është rahat. Ah, E, e, që sa mje pas mi ta që të morë. posh, pasha. Ej, bre, ej, bre. Ej, ku, Moti ku. bre s'kom pa, ja, ja. Pe fol me qinijën. Po, po, po. A u lodhët bre? Vallaj ka pak bac. Urdhna, a mujte? Mëre erdha me mor dukatin, apo parat. Cilin du... Ka lënë më herët diçka? Çfarë dukati bac? Mëre djalë bre, mos më nxe bre trunin, bre. Ashtu sot jam i lodhëm i këpotëm as një punë s'un e kam Veç pa- krye. Po i pruna Veç pa- mëre? Veç pa, veç pa, mos vërtet. Çfarë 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 dukati? Mo, qyre. Kur ke lënë? Ke lënë me me ndresh diçka apo me Mëre ti djalë, para një sahati ti pruna une, A, jo, jo, edhe më jo, thirri një jo. dost me shku deri me fali qinin bashkë me bo ma bese, moti se mi pa me ta. Jo, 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 bac gabim je, jo, jo, s'ke lënë këtu, këtu, s'ke lënë kurrgjë. Mëre pis bre, ti shë po më zemëre mue, Mos vërtet be, o, axhi, veç pak se kemi kujshi këtu, ka ka mushteri, vinë, hinë, hinë, po shë po më ti mue, po vjedhë dhe me kona, a? Qyre bre hajna, Këtu vedhëm veç pak, sabër. S- Këtu të na s'ke lënë, ku një çfarë dukati, ku një çfarë amaneti s'ke lënë këtu. ja, ja, me juve, le, Po mos vërtet. po ja zë kjo Veç pak, ka. be, nal, sa të ka kushtu be, sa të ka kushtu? 2150 euro, vetë thave, vetë thave. Ja, i ku ku edhe po mbani hajduk po mbani. Tamam, sa. Bre, bre, çfarë gjin bre kështu Mos bre. vërtet, mos vërtet, lutna mos vërtet se Le, ka po njerëz- qysh mos me ka vërtet, njerëz po këtu qysh se- po më beson bre. Po veç pak. Plakës më sabër. beson. Rri. Sabër se midis çarshisje ka njerëz në nin këtu, sabër. Ja, ja, Sabër. një të një, një të një. Sabër. Sabër. Hajde. Sabër, që? Ja, ja, ja. Bre. Që, axhi? Beri. Ja, ja, bre. Hajna bre. Hajna bre. Ja zë kjo kohë, Mos vërtet, marre, ej, mos- marre. Hajde. Pë bre. E. O baca, so se punë me shokin o. Aj, sa pa na bon, bre. Po, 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 baci, Po. sosa, po. O, bre, se mi pa, mote, gjitha të muhabet, bile, bile, e, kështu e dallashit edhe duqanin, bile. Po. Okej, bac, unë thash ti dur të sigurta, si dush hajde bac më rejna e manetin të ta jap. Ma, sa pa na bon, bre, ku, ku, ku. O, faleminderit shumë, bre. Zoti ju lidhje, rujt, Zoti ju rujt. S'ka lidhje, Faleminderit bac. shumë. Hajde valla, hajde valla. Zoti ju rujt. Aj. Pse bre mi dhave parët, bre pave se jam gabim. Ha? Meri, Haxhi. Gaxhi. E pash në sinqeritetin tanë se ti e gabim, po i sigurt në veti se ke lënë amanet dikun. Pikë s'pari nuk leshe ti me ta spjegu se gabim je, ose me të ndihmu ti se ku qysh tek. Edhe ma të arsyeshme e, e pash me t'i dhonë na parët, se me një los pikë s'pari familjen tonë që i kemi 5 dyqane në çarshi. Ma shumë se 35 vjet. Po me qindra vjet që është çarshia e Shkupit, kur një tradhti s'u ka bo. Një hajni s'u ka bo, një vjedhje s'u ka bo, një mashtrim në gram s'u ka bo. Me një familje ndodhin mosmarrveshje. Çarshia është sa një lagje e Shkupit, dyqane ka. Me një lagje ti sa probleme ti ki. Kurrë në çarshi probleme s'ka pas. Kurrë mosmarrëveshje s'ka pas. Edhe ma të arsyeshme e pamë ne me t'i dhonë tyje 2150 euro, se sa me njollos familjen tonë edhe krejt çarshinë. Allahu t'rujt haxhi. S'di çka me thonë qërsen. Ngoni ju moshatarët e mi. Mos u ngutni. Se gabojmë. Kemi bo do vjet. Po edhe mirë me pas. Nuk na i zonë shpijës as jashta shpijës. Po elhamdulillah qëllova njeri të meçëm. E s'dashti me kall zjarmin. Po me pas qëllu bre dikon. O, na kish korit vjetët që kemi kalu me nder të rishti. Zoti i rujt tregtarët, i rujt edhe familjet që ushqejnë me hallall. Me se e shtinë në gjumë çikën. Oh, zemrat e gjyshit, më knaqën, më knaqën. Pa ma ki i madhi po halitet shumë. O, ki gjyshin e do. O, ki shka të do në të mbuë, në të dhen, në të prapton. Shka dush ba me gjyshin? Gajle mos e kije. Më ki mue. Po be po. E baba s'më ka shë për të baba. Prom që e falëm që të mabet. Kuptohet. Na dhimet edhe neve. Po, o bir. Këto fëmi, do të më kqyrë dikush. S'kem çka bëjmë. O bab, atë e bab, mos më ngushto njëherë se s'muj për atë punë me menu. O bir, për qëto e kam për fëmin, se na duhet një njeri. Po s'muj me paramenu be bab une, e jo me vepru unë me jau pru një tjetër gruje me ju bo nanë. Ki me mujt biro. Krejt dush mi pranu. O bab, mos ngutmi be, mos ngutmi e t'ja pastrojna dikujt shpijën pse ne kena jetima. Ti babës, veç jepma lejen, unë atë punë e sosi. Unë e sosi. Po. Alo? Alo, do, ku je? E, te xhamia, me se kukshetor të kena te xhamia të të prit. Hajde, u kryllave, hajde. O Nazmi, si të kanë be Nazmi? Me Ramazan si ja kalon? Po mirë be do, mirë, mirë me thonë. Po te din që na sprovoi Zoti me e nisin që i gruja. Beso be Zot, ato fëmi, o shpirti ma këputën. Shpirti ma valla, edhe mua të marrë shumë keq. Bile dhe së së më se e nisin se shumë rana të marrë. O dull, deri parë kështu ju folë. O bir, nuk shkon kështu, nuk shkon. Këto fëmi do të m'i kqyrë dikush, do të m'i rujt, do të m'i sheh dikush. Ja kom vnu zorin. Zorin ja kom vnu, dashte, s'dashte, s'e ki qare po më të. S'shkon. Shumë mirë e paske menu. Bile sa ma shpejt. Po dhe, edhe unë e thash, po menzi që u bona razi, menzi! S'ka. Hatër fëmijëve, pa qare ta bëjë zgjidhjen e vet. Po, po që të thash du të më me gjithë në njëri të hajret. Valla be mirë e ki, po. Bas një, një ditë më shkoi menja. Po më vike pak zor se... Baci Nuri, ka një çikë, bile ka vdek burri asaj. Aha. E, asht çikë e mirë, familjes mirë, mund, mund me bo një zgjidhje. Ej, po që të paska kujtu, kur ty be menja s'më kish shku, kur? Pa që ata me pa që Nazmi. Bile ma e udhë se shof që të shkojsh vetë folish me ta. Duna me shku. S'kam të që qetër zgjidhje, unë nuk kam. Shumë mirë ma kujtove se mik ma të mirë e ma të devotshëm s'un gjoj në këtë nahi. A, ku e nisë, në shpi a? Jo, jo, e s'u të dalë prej shpije, hiq! Hiq s'u të dalë! Edhe pushimi më që gati u krye, s'del, hiq prej shpijës. Po e po, s'ka faj. Fëmijët s'ka gojmë në me ala. Ja. Po e ndoshta të kalojnë e masaj da shoh pak se. Një me motë s'e kom pa. Bujrum, e unë ta thirri, minërën Nurën do ta thirri. Minërën. Nëjse më të Nazmi, unë të dalë pak ka pazari kam do punë, dënimu kismet. Anë, inshallah, veç për hajr. Veç për hajr. Hajde, tu më tjetë. Shif me nimi, të do. Po, inshallah. Inshallah, hajr. E mëre, nis, mëre, nis. Zoti kabull Nazmi. Amin, amin o Nur. Edhe ty Zoti kabull. Po, qysh jeni ka shpia, Nur? Mirë bre mirë. Ka dash Zoti, u kënaqëm me Ramazan. Po shpejt bre po shkon. Kena me lyp Nazmi. Valla lumet ju. Po na u sprovum. Lumet ju, se na shumë keq jena tu përjetu. Po, Allahi kur do, s'kem çka bëjmë. Po valla Nazmi, sabër bre, ka keq e ma keq. Po, po, ka sigurt edhe ma keq, po edhe ma ranë ka. E, çdo sen që vjen prej Zotit, duhet me pranue. O Nur, a e di për çka të kom thirrë? Jo, valla. Po, çka do koftë? Ishalla, hajr. O Nur, të kom pas si dost. Po, po. E kemi nejtë pak si shumë, të kom nderue. Po, puna na ka lidhë, Nazmi. Po. Edhe kemi njoft njëri tjetrin ma mirë, ma shumë bile kemi njoft njëri tjetrin. Da, da. E, Nur, unë jam në zor për fëmijët e tonë e për djalin tonë, për shpi. Hajderli koftë, Nazmi. Edhe? E di që një dhondër të ka dek, po. e qika të ti të ka metë. Po, Nazmi, po, unë jam tu e kqyrë bashkë me një nip. Jetim ka met. E, çka me bo? E, more Nur, unë e krejt botën me lyp, si ti njeri sinqert, s'un gjoj. E, hajde, Nazmi, hiç s'e prita këtë muhabet. Vallaj be Nur, me shpirt jam tu thonë me zemër. Nazmi, shumë faleminderit për vlerësimin, po vallaj pa fol me çikën, s'un t'jap fjalë. Jo, jo, ti fol me çikën, nëse edhe asajna nuk i flen zemra, hallall s'e ki, kjo punë shkon me dëshirë. U sos Nazmi, qysh është ma hajr? Inshallah bëhet. Hajde be bab, ku mete be kështu? Oh, qe be bab. Kesh e fola drekën. Po më zu dhe iqinia. Po mirë. Nurën e thirra në telefon, edhe me to u zateta. Pse ashtu be? Babës, më doket që me me këtri po bëjmë. Po qysh e ka shkujtë lumi Zot, qashtu. Po. Hajr ishalla. Hajr o bir, hajr ishalla. Nazmi. Urdhno. Erdha vetë se më thirre vetë për këtë punë. Edhe më pëlqej se ishte për evlat. E, ma mirë është vetë me i grah këtyne punëve. O Nur, kur e ki edhe ftyrën çelë, pse mos me shku për evladin tonë? E, qashtu Nazmi. Edhe unë erdha vetë. Edhe vendosa që kjo miqasi na koftë për hajr, miqasi e re. E di se mërzia te djalit ton nuk e harron nusën që e ka pas. Ja, ja, ja. As çika jeme nuk e harron burrin që e ka pas. Po, çika jeme e dha besën e Zotit. Se dy fëmi që i ka Enisi, ka m'i kqyrë më shumë se djalin e vet që ka me pru te ju. E, fëmijët janë shtrenjtë te Zoti. Ani sidomos kur jesin jetima. Nuro, unë po të jap besën, që që e çika jote, që bje, atë fëmi, Ka m'u rrit, s'pe di qysh tham, shka o ma mirë. Besën po ta jap që qaj fmi ka m'u rrit me fmit e djalit tem. Edhe ai djalë ka m'u konë hisetar i kësaj shpije. Prej sot, shpia jonë i ka tre fëmijë. E na koftë për hajr. Hajr paç. Hajr paç. Inshallah, shko ma mirë. Inshallah, inshallah, inshallah. Ky projekt sponsorizohet nga Mirësitë e Ramazanit.